në gjëra tjetër të këtij prizrenit edhe po më ul policia po mpyt tha ti djal tha dena arsyenën daljes i thash po parë tha e okay tha bëmi tha dokumentat tha dhe patent shoferi pja patent shoferin edhe dokumentat ku pishe ato emnin e mynduroku tha po i po jam të madh tha paska atë atë më japi dokumentat nuk më dënoi